Sot do shikojmë Eksodin 18 dhe do shikojmë se si Perëndia zgjedh udhëheqësit e dur për gjërat që ai ka, dhe për popullin e tij. Dhe sot do ta shikojmë shumë qartë këtë gjë në kapitullin 18. Dhe ky kapitull është i mbushur me çmim me mësime të çmuara jo vetëm për udhëheqësit, por për gjithë ne, për çdo person, sepse në një mënyrë apo tjetër, të gjithë ne jemi udhëheqës. Por sot do shikojmë se si Mojsiu ishte udhëheqësi i dur për popullin e Izraelit. Në qoftë se mbani mend kur Perëndia thirri Mojsiun përmes një shkurje që digjej por nuk konsumoi, Mojsiu mundua gjente një tufë me justifikime të thoshte, po unë s'di të flas, po unë kam këtë gjë. Por prap ja ku është ai sot në kryet popullit e Izraelit, duke ju dhe hequr ata për në tokën e premtuar. Nuk kanë arritur akoma në tokën e premtuar, por janë afër. Edhe deri tani ata kanë kaluar shumë vuajtje. Kanë përjetuar frikë, kanë përjetuar uri. Edhe në të njëjtën kohë ata kanë parë gjithashtu Perëndinë që vepronte në mënyra të mrekullueshme. Ata javën e kaluar çfarë pam? Ujë nga shkëmbi. Para dy javësh ishte bukë nga qielli. Edhe kishin fituar betejë me ushtar të patrajnuar. S'kishin armë, prap fituan kundër Amalekitëve javën e kaluar. Edhe plot gjëra të tjera. Dhe në këtë kapitull do të shikojmë sot duket sikur populli i Izraelit sikur ka rënë çik qetësi dhe po merret me problemet që kanë me njëri tjetrin vet. Aty edhe jo me probleme që ju vinë nga jashtë. Le të japim Biblat tek Eksodi 18. Edhe le të lexojmë 6 vargjet e para. Jethroja, prifti Midianit, dëgjoi të gjitha ato që Perëndia kishte bërë për Mojsiun dhe për Izraelin, popullin e tij. Si kishte ndjerë Zoti Izraelin nga Egjipti. Atëherë Jethroja, vjeri Mojsiut, mori Seforan, gruan e Mojsiut, e cila ishte kthyer, dhe dy bijtë e saj, për të cilëve njëri quhej Gershom, sepse Mojsiu kishte thënë, kam qenë mik në tokë të huaj. Dhe tjetri Elezier, sepse ai kishte thënë, Perëndia i atit tim ka qenë ndihmësi im dhe më ka shpëtuar nga shpata e faraonit. Jethroja pra, vjeri i Mojsiut, erdhi te Mojsiu bashkë me bijtë e tij dhe bashkëshorten e tij, në shkretëtir ku ishte vendosur ai, në malin e Perëndis. I kishte quar fjalë Mojsiut, unë Jethroja vjeri yt, po vit e ti bashkë me gruan tënde dhe me dy bijtë e saj. Jethro, vjeri Mojsiut, ishte prifti Midianit. Edhe në fakt nëse ndjekim gjenealogjinë e Jethros, shikojmë që Midianitët ishin një fis që vinte prej njërit nga bijtë e Abrahamit. Edhe shpesh, domethënë unë për vete nuk e kisha vënë re, por në Zanafilla 25:1 dhe 2, pas vdekjes së Sarës, Abrahami u martua përsëri me një grua që quhej Ketura. Dhe lindi fëmijë të tjerë, dhe njëri prej tyre ishte Madiani, prej të cilit vjen dhe fisi i Midianëve. Pas besove lexoje Zanafill 25:1 dhe 2. Pra Jethro, pasardhës si Abrahamit, ishte vjeri Mojsiut. Edhe kur ai dëgjoi për gjithë ato mrekulli që Zoti kishte bërë për popullin e Izraelit, për mënyrën se si ai i kishte çliruar ata, vendosi të shkonte të vizitonte dhëndrin e tij. Edhe mori me vete familjen e Mojsiut. Në Eksodin 4, kur Mojsiu shkoi në vendin e Egjiptit për të çliruar popullin e tij, ai e mori familjen e vet, sepse në 4:20 thot: kështu Mojsiu mori të shoqen dhe bijtë e tij, i hipi mbi gomar dhe u kthye në vendin e Egjiptit. E tani shikojmë që familja e Mojsiu nuk ishte më me Mojsiu, ishin kthyer tek virri i Mojsiu. Ishin kthyer në Midian. Si duket Mojsiu e dërgoi familjen e tij në Midian sepse në Egjipt nuk ishte vend i sigurt. Ndoshta ishte gjatë plagëve që Perëndia dërgoi mbi Egjiptasit. Apo ndoshta ishte më përpara, nuk e dim.
Edhe Jethro i qon fjalë Mojsiu dhe i thot: "Un Jethroja, vjerë yt po vi tek ty bashkë me gruan tënde dhe me dy bijtë e saj." Pesë vargjet e tjera. 7-12. Kështu Mojsiu doli për të takuar vjerën e tij, u përkul dhe e puthi. Pyetën njëri tjetrin për shëndetin e tyre, pastaj hynë në çadër. Atëherë Mojsiu tregoi vjerit të gjitha ato që Zoti u kishte bërë faraonit dhe egjiptasve për shkak të Izraelit. Të gjitha fatkesitë pësuara gjatë udhëtimit dhe se si kishte shpëtuar Zoti. Dhe Jethroja u gëzua për të gjithë të mira që Zoti kishte bërë Izraelit duke shpëtuar nga dora egjiptasve. Pastaj Jethroja tha: "Bekuar qoftë Zoti që ju çliroi nga dora e egjiptasve dhe nga dora e faraonit dhe çliroi popullin nga zgjedha e egjiptasve. Tani e di që Zoti është më i madhi nga tërë perëndit. Po, ai ju avërtetoi atyre me sa krenari kur vepruan me kryelartësi kundër Izraelit." Pastaj Jethroja, vjeri Mojsiut, mori një holokaust dhe disa fli për t'i ofruar perëndis. Dhe Aaroni dhe tërë pleqtë e Izraelit erdhën të hanë me vjerin e Mojsiut përpara Perëndis. Shikoni pak mënyrën se si e prit Izraeli ai Mojsiu vjerin e vet, dhe jam i sigurt që edhe ju kështu e prisni vjerin tuaj, apo jo. Dilni, i puthni dorën, përkuleni përpara tij. Unë se kam bërë ndonjëherë këtë, po ndoshta, ndoshta duhet bërë. Mojsiu ishte udhëheqësi i një populli të tërë, kurse Jethro, kush ishte Jethro? Ishte një prift. Ishte ndoshta krye familjar, ishte udhëheqësi i familjes së tij. Pozita e Jethros nuk ishte të krahasuar fare me pozitën e Mojsiut. Por Mojsiu, sepse po ta mendosh, Jethro duhet përkulej përpara Mojsiut, sepse Mojsiu ishte shumë më i lartë në pozitë se sa Jethro, ai ishte udhëheqësi i një populli të tërë. Po prapë Mojsiu renderon vjerin e tij ashtu siç i takonte, sepse ai ishte baba i gruas së tij, ai ishte gjyshi i djemve të tij. Dhe Mojsiu, fakti që Mojsiu respekton vjerin e tij në atë mënyrë tregon që ai është një udhëheqës i përulur. Tregon që është një udhëheqës që nuk krenohet me punën që po bëhet përmes tij. Sepse nuk ishte Mojsiu që po e bënte punën, por ishte Perëndia që ishte duke përdorur Mojsiu. Edhe në vargjet më poshtë shikojmë akoma më qartë këtë gjë. Ai ulet me Jethron, edhe fillon t'i tregojë atij për gjithë ato që i kishin ndodhur. Por ai thotë i tregon se si Zoti i kishte shpëtuar. Ai nuk thot që po unë shkova dhe unë ngrita bastunin lartë aty u hap deti në mesit tërë. Nuk e bëra unë, por ai thot Perëndia. Perëndia bëri gjithë këto mrekulli dhe na shpëtoi. Dhe me fjalët që ai thot, ai jep lavdi Perëndis. Dhe pika e parë e cila dua të mbaj mend sot, Mateo, është një udhëheqës i perëndishëm, është i përulur. Mojsiu ishte një i tillë. E çfarë ndodh më pas? Jethro fillon të bekon emrin e Zotit. Edhe ai fillon të lavdëroj emrin e tij dhe thotë që Zoti është më i madhi nga gjithë Perëndit. E në vargun 11 e thotë: tani e di që Zoti është më i madhi nga tërë Perëndit. Ndoshta deri tani kishte dëgjuar, por ai thotë tani unë e di vërtet që Zoti është më i madhi nga gjithë Perëndit. Mojsiu kur dëgjoi për ato që ti thua, për eksperiencën që ti ke pasur me Perëndin, për mënyrën se si ti e ke përjetuar dorën e Zotit në jetën tënde, atëherë unë mbushem me gëzim edhe dua të lavdëroj Perëndin. Edhe Jethro i ofron holokauste edhe flijime Perëndis. Sepse Mojsiu i tregoi se Zoti ishte i plot fuqishëm, që Zoti i kishte shpëtuar. Dhe se si Perëndia kishte bërë mrekulli. Dhe Jethro tha: "Wow, unë dua ta adhuroj këtë Zot." Dhe bekuar qoftë ai që ju çliroi. Le të shkojmë përpara tij së bashku. Për shkak të dëshmive që Mojsiu ndau me Jethron,
Jethro kishte dëshirën për të lavdëruar Perëndin. Dhe prandaj pika e dytë, qofse mban shënime shënoi, një udhëheqës i perëndishëm, e ke ndjerë atje Mateo? I afron njerëzit me Perëndin. Një udhëheqës i caktuar nga Zoti, kur njerëzia shikojnë dhe kur njerëzia dëgjojnë atë person, ata thonë, wow, çfarë Zoti mrekullueshëm. Vargje 13 deri 18. Ka një dëshirë t'i lexoj? Se i lexoj. Por ndodhi që të nesërmen, Mojsiu ul për të gjykuar popullin. Populli u mbloth rreth Mojsiut që nga mëngjesi deri në mbrëmje. Kur vjerri i Mojsiut pa të gjitha ato që ky bënte, për popullin tha, ç'është kjo që bënti me popullin? Pse ulesh vetëm dhe tër populli të ri për qark nga mëngjesi deri në mbrëmje? Mojsiu ju përgjigj vjerri të vet, sepse populli vjen tek unë për të këshilluar me Perëndin. Kur ata kanë ndonjë problem, vinë tek unë, dhe unë gjykoj njërin dhe tjetrin dhe u bëj të njohur kanunet dhe ligjet e Perëndis. Por vjerri Mojsiut i tha, ajo që ti bën nuk është e mirë, do të raskapitesh në fund, ti dhe ky popull që është me ty, sepse detyra që ke marrë për sipër është shumë e vështirë, nuk mund t'ja dalësh në krye i vetëm. Një ditë normale për Mojsiun, i erdhi vjerri shumë mirë bashkë me familjen e tij, dhe nesërmen do shkonte në punë sepse ishte udhëheqësi i gjithë popullit dhe populli kishte nevojë për të. Dhe imagjino sikur Mojsiu kishte caktuar një vend ku gjithë populli të shkonte, që sa herë që ai ulej atje, okay, Mojsiu ka dalë atje për të gjykuar, por se për të na ndihmuar ne me problemet që kemi. A e gjithë populli vinte për para Mojsiut, dhe qante halet me Mojsiu, ndoshin, po kam këtë problem, kam atë problem, dhe Mojsiu i ndimonte duke i treguar atyre se çfarë thoshte ligji Perëndis për ato probleme. Edhe, kjo ishte puna e Mojsiu për dy arsye. E para, Mojsiu ishte udhëheqësi i popullit e Izraelit, dhe si tillë ati i pikonte zemra për popullin, ai donte që t'i ndihmonte ata në çdo problem që ata kishin. Dhe e dyta, sepse ai e njihte ligjin e Perëndis. Ai ishte ndërmjetësi midis Perëndis edhe popullit të Perëndis. Në sa herë që Zoti donte të fliste me popullin e tij, ai fliste përmes Mojsiut. Po kishte një problem. Mojsiu po e bënde këtë gjë i vetëm fare. Tani, imagina, ai ulej në mëngjes, edhe para ti bëje një radhë gjatë. Ku di unë? 500.000 veta në radhë. Edhe, ky ishte problem për të dy palët, sepse Mojsiu s'kishte kohë as të hante drekë, as të kishte coffee break. Studente shkollës biblike, po kaloi 45 minuta dhe ja bëjnë me shenjë mësuesit, e vajti ora. Apo jo. Ose ne na zgjumi në kish, se vajti shumë gjatë. Po tani, ata dilin edhe rinin në radhë për orë të tëra, nga mëngjesi deri në darkë, na thuhet. Mojsiu ulej aty dhe vinin njerëzit me radhë. Edhe ky më mori delën, po jo, ky më mori, unë ja thash vetë delën, ky më mori mua, ky më dha atëre kur morën mana. Mojsiu thoshte, po çfarë thot ligji i Perëndis, këtë gjë. Problemi ishte që nëse ti ishe i 150-ti në radhë, vinte një kohë ku Mojsiu nuk i funksiononte truri më. E thashë, e mirë, zgjidheni tash. Kush e ka delën ti merr hec, nuk rrinte të mendoj shumë gjatë ai. Edhe kur e pa Jethro këtë, i tha Mojsiut me një herë, po që bën kështu? Kjo që ti po bën, nuk është e mirë. Ti do të raskapite gjithë ditën, e njerëzit nuk do jenë të knaqur. Kjo punë që ti ke marrë për sipër, është shumë e madhe për ta bërë vetëm. Këto janë fjalet e Jethros.
Qa thua ma jetër, ose nuk merë veshti nga këto punë? Unë kam kaq vite që u dhe ish popullin, e vjen ti më mëson mua tani se si ti bajun gjerat. Sa prej nesh do t'i thoshin këto fjalë jetërës? Në moment. Më lejo dhe të pyes, a keti njërës në jetën tënde që mund të vinë të qikojnë drejt në sy dhe të thonë, ajo që ti po bënë, nuk është e mirë. Sa vështirë është për ty të dëgjosh këtë fjali? Që ajo që ti po bën, nuk është e mirë. Apo njërzit rrethe e kanë frikë të ta thonë këtë gjë, sepse ti mund të reagosh komplet kundër tyre dhe u thua, Igore, kush jeti që më tregon mua si ti jetoj jetën time? E di vetën qarë bëj me jetën time, e di vetën se si i bëj gjarat. Mateo? Shtype dhe njërë Mateo. Puna është që sa do të zgjuar të jemi, sa do të menqur të jemi, apo kushdo që jemi, udhëheqës të një kombi apo udhëheqës të një familje. Në fund fundit i udhëheqës për jetën tënde. Por kushdo që ti t'jesh, ti nuk je perfekt. Ti do kesh gjëra në jetën tënde që do bësh që nuk do jenë mirë. Dhe kur dikush të thot, ajo që ti po bën nuk është e mirë, ke dy mundësi. Ose ti thuash, s'ke pun ti me jetën time e di vetën qarë bëj, ose të pranosh kritikën që ai po të bën. Nuk punon? Ska problem. Një udhëheqës i përulur, i pranon këshillat. I pranon me përulësi. Një udhëheqës i perëndishëm, më fal. Edhe e dyta, a ke ti guximin të shkosh te një person e t'i thuash, ajo që ti po bën, nuk është e mirë. Se ndoshta ndonjëherë ne shikojmë gjëra që filani po bën këtë gjë, po nuk është e mirë, po nuk i themi. I themi shokut, i themi komshiut. Jo, pa vaje, kështu bën ai, kështu po bën këtë ai. Shko thuaj atij personi. Jethro ishte shumë i guximshëm kur i tha Mojsiu që ajo që ti po bën nuk është e mirë. Por mënyra se si e tha ai ndikon shumë. Ai foli me dashuri. Në fjalët e Jethros, shikojmë shumë qartë kujdesin që ai ka për popullin e Izraelit dhe për dhëndrin e tij. Ajo që ti po bën nuk është e mirë as për ty, as për njerëzit. Jethro shikon problemin dhe adreson atë. Por gjithashtu ai nuk e le këtu që ti ke një problem. A gjithashtu i thot edhe për një zgjidhje. Vargjet 19-23. Tani dëgjom. Unë do të jap një këshill dhe Perëndia qoftë me ty. Përfaqësoje ti popullin përpara Perëndis dhe paraqitja Perëndis problemet e tyre. Mësoju atyre statutet dhe ligjet dhe tregoju rrugën në për të cilët duhet të ecin dhe ata që duhet të bëjnë. Por zgjidh në mes të gjithë popullit disa njerëz të aftë që të kenë frikë nga Perëndia. Njerëz të besuar që e urrejnë fitimin e padrejtë dhe vendosi mbi popullin si krer të mirave, krer të qindrave dhe krer të 50-tave dhe krer të 10-tave. Dhe lejo që ata të jenë, që të jenë ata që do gjykojnë popullin në çdo kohë. Dhe ata do të parashtrojnë çdo problem me rëndësi të madhe. Do të parashtrojnë ty çdo problem me rëndësi të madhe. Ndërsa për problemet e vogla do të vendosin vetë. Kështu do të jetë më e lehtë për ty dhe ata do të mbajnë peshën bashkë me ty. Në qoftë se ti do të lexojmë pastaj këtë. Tani dëgjom. Kështu fillon vargu. Mojsi, ke një problem, qarë po bënë, kjo që ti po bënë nuk është e mirë. Po tani më dëgjoj qiko, Mojsi. Hapi veshët mirë, unë do t'jap një këshill edhe Perëndia e qoftë me ty. Po punon Mateo kjo gjë? Gjëja e parë që a i thot, Mojsiu, i thot, lutu
për popullin tënd. Ti përfaqëso popullin përpara Perëndis. Ti mos i lutu për popullin tënd. Silli problemet e tyre përpara Zotit. Ti mos i udhëheqësi i këtij populli, prandaj është detyra jote që ti të dalësh edhe ta përfaqësosh këtë popull përpara Perëndis. E nuk ka rëndësi nëse ti je ai që po i ndihmon ata me problemet, me gjithë problemet që kanë apo janë ata që ti ke caktuar. Prap, përgjësia jo dhe është që ti të dalësh për para Perëndis edhe të përfaqësosh popullin tënë. Mësoj popullit ligje dhe statutet e Zotit. Dhe gjë e tjetër që duhet bësh Mojsi është të mësosh atyre statutet dhe ligje të Perëndis. Dhe i tani ata vinë për para te, sepse ti e i vetmi që i di këto. Ti e i vetmi që e di se çfarë Perëndia do, por në qoftë se ti jo mëson ligjet dhe statutet dhe urdhërimet e Perëndis popullit, atëherë çfarë do ndodhë? Ndoshta për probleme shumë të vogla ata nuk do vinë përpara teje fare. Sepse ata mund thonë, po jo, unë mendoj kështu, jo, unë mendoj kështu, hajde shikojmë çfarë thotë ligji i Perëndis. A, ligji i Perëndis thotë kështu, ti ke të drejtë. Edhe le të mos shkojmë te Mojsiu, se na e thotë ligji. Mësoju popullit ligje dhe statutet. Po nuk mjafton vetëm kaq që ti të lutesh për popullin tënd, edhe ti të mësosh atyre statutet dhe ligjet. Ti Mojsi jeto sipas fjalëve që ti po thua, jeto sipas statuteve të Perëndis. Vargu 20. Në 19 dhe 20, që thotë, përfaqësoje ti popullin për para Perëndis, mësoju atyre statutet dhe ligjet, dhe tregoju rrugën në për të cilët duhet të ecin. Është detyra jote, Mojsi, që në qoftë ti do flasësh, do thuash ligji i Perëndis thotë këtë, apo thotë atë, dhe ti jeto si pas asaj që ti po thua. Udhëhiq me shembull, Mojsi. Vlezër dhe modra, mos mendoj që ky kapitull sot është vetëm për udhëheqësit. Ose vetëm për ata që kanë një pozitë, qoftë në kishë apo në punë ku ti je. Sepse të gjithë ne mund të lutemi për popullin e Perëndis. Është përgjegjësia jonë që të lutemi për popullin e Perëndis. Të gjithë ne e njohim ligjin edhe fjalën e Zotit, sepse e kemi në dorë. Në qoftë se nuk e një është faj ytë, është problemi jotë. Fillo lexoje dhe do shikosh një ndryshim në jetën tënde. E të gjithë ne kemi përgjegjësinë që ti bindemi asaj. E nuk mund të themi që unë s'jam lider edhe s'jam udhëheqës edhe nuk s'kam pse them se çfarë thotë fjalë e Zotit. Unë s'jam drejtues në kishë, prandaj nuk është të thënë që dua të jetoj si pas asaj që Zoti thot. Është përgjegjësia e gjithë se cilit prej nesh. Në vargjit më poshtë, Jethro jep një përshkrim se si duhet jetë dikush që merë një përgjegjësi. Ai thot, zgjidh njerëz të aftë. Njerëz që kanë aftësi, njerëz që kanë që janë të aftë. Njerëz që kanë frikë nga Perëndia. Frika e Perëndis çfarë është? Fillimi i diturisë. Zgjidh njerëz të besuar, njerëz që urrejnë fitimin e padrejtë. Kush është problemi më i madh që kanë gjykatat tona? Korrupsioni, se njerëzit kanë qef fitimin e padrejtë. Por ai thotë zgjidh njerëz që kanë frikë nga Perëndia, njerëz të besuar, që urrejnë fitimin e padrejtë. Dhe vendosi që gjykojnë popullin. Jepu përgjegjësi. Por prapë Mojsi, në vargu 22, ai thotë, dhe lejo që ata të jenë ata që do gjykojnë popullin në çdo kohë. Ata do të parashtrojnë çdo problem të madh që mund të kenë, do ta sjellin përpara teje. Sepse Mojsi janë disa përgjegjësi që mund t'i mbash vetëm ti. Janë disa probleme
që janë përgjësia jote për t'i zgjidhur për gjithë popullin e Israelit. Dakor, ti do delegosh një pjesë të madhe të përgjësisë, por janë disa gjëra Mojsi që vetëm ti mund t'i zgjidhësh. Edhe vargu 23. Në qoftë se ti vepron kështu, dhe kështu të urdhëron Perëndia, mund të mbahesh. Dhe tërë ky popull do të arrijë faqe bardhë në vendin e caktuar për të. Kështu të urdhëron Perëndia. Këto fjalë janë që Jethro thot, janë jashtëzakonisht me një rëndësi shumë të madhe për këshillën që Jethro po i jep Mojsiut. Sepse ai po thotë që hey, këto fjalë nuk janë nga unë, por janë ajo, kjo është ajo që Zoti do që ti të bësh. Kështu të urdhëron Perëndia. Nëse ti i bindesh urdhrit të Zotit, bekimet do të vinë mbi tërë popullin që ti po udhëheq. Dhe ky popull do të shkojë në vendin e caktuar, atje ku duhet të jetë. Nëse ti vepron sipas asaj që Zoti është duke të kërkuar, gjithë populli do jetë faqe bardhë. E do jetë atje ku duhet jetë. Në qoftë se ti vepron ashtu si Zoti po të kërkon ty sot, gjithë populli i Perëndis do bekohet prej teje. Sepse veprat tona nuk na ndikojnë vetëm ne, por gjithashtu edhe njerëzit që na rrethojnë. Në qoftë se ti i bindesh zërit të Zotit, atëherë të tjerë rreth teje do jenë të bekuar gjithashtu. Apo e dëgjon ti se çfarë është Perëndia duke të urdhëruar? A e dëgjon zërin e ti sot? Do shta ti po mendon, Mojsiu ishte udhëheqës, mëre, që pun ka mund? Unë si jam udhëheqës, jam thjesht pontor, jam thjesht pjestar kishe. Të gjithë venena është da një përgjësi. Sepse Jezusi vetë ishte udhëheqësi dhe është udhëheqësi jonë, por ai vetë është shembulli se si të delegosh përgjësi. Në Mateu 28, 16-20, është urdhërimi i madhë. Shkoni dhe bëni dishepuj. Dhe ku? Në skajet e dheut. Në gjithë skajet e dheut. Shko dhe bëj dishepuj. Jezusi të ka thirrur ty, dhe ajo është duke të thirrur ty sot. Që ti të shkosh dhe të bësh dishepuj. E fikë si Mojsiu, janë disa përgjësi që ne nuk mund t'i marrim nga ato që Jezusi na ka dhënë. Askush prej nesh nuk mund të vdiste në kryq edhe të merrte gjithë mëkatin e botës. Por vetëm Jezusi, ajo ishte përgjësia e Jezusit. Por ai na ka deleguar ne përgjësinë që ne të bëjmë dishepuj. Në pyetja ime është kjo, a jeti i aftë? Shpesh unë ndihem sikur nuk jam i aftë për atë përgjësi. A keti frikë nga Perëndia? A jeti një njeri i besuar? A jeti një njeri që urren fitimin e padrejtë? Ca lekë në tavolinë janë të ëmbla. Këto janë cilësit që Jethro është duke i thënë Mojsiu që të shikojë në popullin e tij, në njerëzit që ai do t'ju japë përgjegjësi. Ndoshta ti shikon vetëm dhe thua, po unë nuk i kam këto cilësi. Në vargu 20 të kapitullit 28 Mateut, Jezusi thot këto fjalë: ja, unë jam me ju deri në mbarim të botës. Çfarë tjetër kërkon ti më shumë? Ndoshta ti si e i aftë, por fryma e Perëndis në ty është edhe të bën ty të aftë. Jezusi është duke jetuar në ty dhe ai të ka mbushur me frymën e shenjtë. Çfarë tjetër kërkon më shumë? Qoftë ti lejon frymën të punoj përmes teje, ti do jesh i aftë, ti do jesh një njeri i besuar. Në vargjet e fundit të këtij kapitulli, le t'i lexojmë së bashku. Mojsiu e dëgjoi zërin e vjerrit të tij dhe bëri gjithçka që ai kishte thënë. Kështu Mojsiu zgjodhi në tërë Izraelin disa njerëz të aftë,
dhe si i vuri, dhe i vuri si krer të popullit, krer të mirave, krer të qindrave, krer të pesëdhjetrave dhe krer të dhjetrave. Kështu ata gjykonin popullin në çdo kohë. Çështjet e vështira ja parashtronin Mojsiut. Çdo problem të vogël e zgjidhnin vetë. Pastaj Mojsiu u nda nga vjeri i vet, i cili u kthye në nga vjeri i tij i cili u kthye në vendin e vet. Përsëri shikojmë për uljen e Mojsiut. Se si ai e dëgjoi zërin e vjerit të tij, por ju binda sa që Perëndia po i thoshte. Përmes asaj këshille që i Jethro i dha. Dhe çfarë ndodhi? Në fillim të kapitullit, Mojsiu ishte duke bërë një punë i vetëm fare. Edhe populli nuk po merrte shërbimin e duhur. Jo të gjithë hallet që ata kishin zgjidheshin. Pse? Sepse kishte 1000 veta në radhë. Por kur kishte disa vende ku ata mund shkonin, radhët bëheshin nga 30 veta ndoshta. Ose më shumë, nuk e di. Por kishte më pak njerëz në radhë. Edhe ky shërbim u përmirësua. Ata duhet prisnin për ditë me radhë për të zgjidhur një problem. Shumë herë më shpejt problemet e tyre ishin zgjidhur edhe kishte më shumë paqe në popullin e Izraelit, midis njëri tjetrit. Gjithashtu, njerëzit që Mojsiu zgjodhi, arritën potencialin e tyre, ose ata ndoshta edhe më përpara kishin dëshirë të shërbenin Zotit, por nuk kishin mundësinë, dhe kur Mojsiu ju dha mundësinë, kur ai i zgjodhi, atëherë ata filluan të shërbenin popullit, edhe përmes kësaj gjëje ata po i shërbenin Zotit. Edhe gjithashtu ata duhet jetonin sipas ligjeve dhe statuteve të Perëndisë, sepse ishin në krye, edhe ata ishin duke jetuar atë jetë dhe duke u mësuar popullit gjithashtu. Vargu i fundit thot, pastaj Mojsiu u nda nga vjeri i tij, i cili u kthye në vendin e vet. Do një Perëndia sjell njerëz në jetën tonë vetëm për një kohë të caktuar. E ndonjëherë ne kemi nevojë për një person që të vijë të thotë, ajo që ti po bën nuk është e mirë. Ndoshta ti ke qëllime të mira, por mënyra se si ti po e bën nuk është e mirë. Edhe të thotë kështu të urdhëron Zoti. E të thotë ata që Zoti të urdhëron. Gjithçka që ne duhet bëjmë është të dëgjojmë këshillat dhe t'i bindemi Zotit, kushdo qofsh ti. Njëri me pozit apo pa pozit. Dhe të jemi si Jethro edhe ne, i cili shkoj tek Mojsiu që ishte udhëheqës si një popullit të tërë. Dhe le të jemi dhe ne si ai, që kur shikojmë një vlla ose një motër që po bën diçka që nuk është e mirë, le të kemi guximin t'i themi që hej, ajo që ti po bën nuk është e mirë. Dhe të jemi si Mojsiu, udhëheqës, apo jo udhëheqës, por të përullur, duke pranuar kritika edhe këshilla. Dhe le të jemi udhëheqës sipas statuteve të Perëndisë. Le të jemi njerëz që e kanë frikë Zotit, njerëz të besuar dhe njerëz që do ta urrejnë fitimin e padrejtë. John Maxwell ka thënë, udhëheqës është dikush që e di rrugën, ecën në atë rrugë dhe ua tregon të tjerëve rrugën. A jeti një i tillë? A ke dëshirë të bëhesh një i tillë? Faleminderit.